thjeshta. Atëherë Hoxhi nderuar, do të vazhdojmë edhe me pyetjen e fundit pasi që kohën e kemi të kufizuar. Na shkruan një shikues, thotë desha t'ju pyes sa ekziston djalli sepse kam lexuar nëpër forume të ndryshme, mirë po disa thonë që ekziston, disa të tjerë thonë që nuk ekziston. Në fakt jo vetëm muslimanët që e dinë se ekziston për shkak se përshkruhet në Kur'an dhe gjithçka që përshkruhet në Kur'an nuk do të na lejohet ta kem dilemë se është apo nuk është. Për këtë arsye, djalli ekziston, nuk ka dilemë. Mirë po, ajo që është interesante se ndoshta për ekzistimin e djallit, përveç ateistëve që mund eventualisht ta hedhin në dilemë një gjë të tillë, të gjithë popujt me besimet më të devijuara që mund t'i kenë dhe t'i kenë pasur, flas edhe për popujt e kaluar, djallin e njohin. Disa e quajnë dhe e përshkruajnë me epitete të ndryshme, zakonisht negative. Zakonisht negative, askush nuk e përshruan si diçka të mirë dhe të dobishëm për njerëzimin, mirë po të gjithë e besojnë në kuptim se ekziston. Madje ka dhe grupe të që thirrën në ta satanistat e tjerë që në fakt mundohen dhe i shet edhe në pamjet e tyre se paraqitjet e tyre të jashtme dukjen e kanë shumë të çoroditur saqë sikur dëshirojnë të themi të thon ata se janë pasues të djallit dhe kështu është djalli. Në fakt të devijuar plotësisht, por edhe pamjen e tyre mundon që t'ia përshtatin ajo që mund të imagjinohet për djallin, ndonse ne nuk e kemi parë, por ai ekziston dhe është Allahu na ruajt prej të këqijave të tij dhe atë e mallkoft.